Në skenën dhe qytetin ku nisi gjithçka nga dy muzikantët e mëdhenj Avni Mula dhe Ibrahim Tukiçi. Aty u rikthyen edhe bijtë e tyre për të ndëruar prindërit me një mbrëmje homazh. Këngëtarët me famë botërore Inva Mula dhe Gent Tukiçi pas më shumë se 15 vitesh u ngjitën sërish në skenën e teatrit Migjeni duke sjellë një performancë që i kishte munguar qytetit me këngët e kompozuara dhe kënduara nga prindërit e tyre. Për sopranon Inva Mula, Shkodra dhe Teatri Migjeni sjellin emocione edhe sot. Nata sot ishte magjike për mua, ishte magjike. Në radhë parë unë të sa erdhë këmbën në këtë teatr, për mua është histori, për mua është përjetim. Sot tash jam shkodrane, për mua Shkodra është shumë brënda vetesime. Një amanet të prindërve të quar deri në fund e konsideron pianisti dhe kompozitori shqiptaro-francez Gent Tukiçi këtë rikthim në qytetin e tyre. Sepse çdo gjë këtu ka filluar nga prindrit tonë, këtu në Shkodër, atë që atë na ka lënë, ne do ta çojmë edhe më tej. Dhe me këtë stafet muzikore, ne kemi bërë xhiron e botës, domethënë ne kemi çuar gjithë botën dhe përfundimisht ose u kthym këtu ku ka filluar në Shkodrën, do të thosha Shkodrën e dashnisë, Shkodrën e zemrës. Avni Mula dhe Ibrahim Tukiçi janë dy prej emblemave të muzikës shkodrane, traditë të cilën e vazhduan me sukses edhe bijtë e tyre.